Shkojmë tani në Ukrajinë, anija e parë që transporton grurë është lërguar nga një port Ukrajinës si pas një marveshje mes Rusisë në dërmjetësuar nga Turqia dhe Komët e bashkuara. Zyrtarët tërës dhe Ukrajinas një se anija e parë me grurë ka njësër transportin nga porti Jugori Odesës herët në mëngjes të hanën si pas kohës lokale. Rusia ka blokuar portet e Ukrajinës që nga shkurti për të dyja palet arritën marveshje për të rifiluar dërgesat. Shpresohet se marveshja do të lehtësoj krizën globalet të ushqimit dhe do të ullë shmimin e drithet. Turqia thot se anija razoni me flamur të Sierra Leones do të ankorot në Liban duke shtuar se edhe dërgesa tjera janë planifikuar gjatjavve të ardhshme. Qendra e përbashkët e koordinimit e krijuar në Stamboll sipas marrëveshjes njofton se anija po bart rreth 26000 ton misër dhe pritej të arrinte në ujërat turke për inspektim të martën. Autoritetet ukrainase thonë se 16 anije të tjera po presin të nisen nga portet e rajonit të Odesës në javët e ardhshme. Sekretari i përgjithë shumë i OKB-s, Antonio Guterres për shënditi njësme në anijës dhe falinderoj të rëshin për rolin e saj në punën për zbatimin e marveshjes.